Në këtë laborator të Londrës, mostrat e marra nga persona të ndryshëm testohen për rrezikët më të mëdha që i kanë ose njerëzimit. Vullnetar të shëndetshëm ekspozohen ndaj patogjenëve në mënyrë që shkencëtarët të mësojnë më shumë rreth sëmundjeve dhe të testojnë vaksinat. SARS-CoV-2, virusi që shkakton COVID-19, është një nga viruset që studiohet këtu. Shkencëtarët thonë se pandemia është larg fundit pasi ndërsa vaksinat po arrijnë në disa vende, të tjera vende po përjetojnë rritje të infeksioneve. Për më tepër, shkencëtarët paralajmërojnë se COVID-19 nuk është pandemia e fundit që bota sheh. Në të ardhmen do të kemi pandemi tjera, është e qartë se gjithçka ka ndryshuar. Kjo e fundit ndryshoi mënyrën se si e shohim një pandemi dhe se si duhet të përgatitemi. Shkencëtarët thonë se COVID-19 i zuri të papërgatitur, sepse u bazuan në përvojën e fituar nga sëmundjet SARS dhe MERS, që ishin menaxhuar dhe nuk përbënin kërcënim për shëndetin në gjithë botën. Ne të gjithë u zhytëm në një ndjenjë false të sigurisë nisur nga fakti se sëmundjet SARS dhe MERS përhapëshin nga njerëzit që kishin simptoma, dhe ajo që ne nuk prisnim ishte shfaqja e një koronavirusi të ri që mund të përhapet nga individ të cilët nuk e dinë se janë infektuar. Pra përhapja e virusit nga njerëz pa simptoma, diçka e ndryshme që na zuri në befasi, dhe të gjithë ishin pak naiv. Ndërsa spitalet përballen me shtim të numrit të pacientëve në botë, po hartohen plane për shmangjen e një infeksioni tjetër të kësaj natyre. Duhet të shfrytëzojmë aftësinë tonë të grumbullimit dhe vlerësimit në kohë reale të të dhënave për patogjen. Duhet të bëjmë shumë më shumë të kuptojmë se cila specie mund të shkaktojmë probleme për ne. Çdo vit, Organizata Botërore e Shëndetësisë harton një listë me patogjene që kërcënojnë më shumë njerëzimin. Para vitit 2020, ethet hemorragjike dhe Ebola kryesonin këtë plan.